Sot. Tanë ditën babi jam provu me gjetë një punë. Kërkush nuk kom murr. Boll jem lodhë. E di bir. Po çka me bo? Koha e katunit tonë ka mbaru. Se kush nuk ka pare, nuk njeh mo. S'ki as bukë me hangër, o bir. Shaban, mos fol kështu para fëmijëve, se Zoti i madh nuk na le pa kafshatën e gojës. Liridon, ça ki çdo natë me këto libra? Më tranove. Për ty janë fjalë. Për mua është shpresë. Shkolla është i vetmi sen që më çon jashtë këtyre mureve. Shkollë? Apo mendon që me shkollë ke me mush barkun a? Profesori ka me t'jep ty me hongër bukë a? Ardian, a kjo është a? A paske vendos a? Po motër, nuk ka kthim. Sot po niset autobusi për Gjermani. O bir, jeta nuk matet veç me pare. Po edhe nëse ki pare, kush ka me ta pru një gotë ujë nëse smuhesh atje? Jo, për Ardianin jo. Po kom vendos me shku në qytet. Qysh the? Çka? Hajde bir. Një letër prej gjykatës për Shabanin. E për çka kjo? E din Shabani për çka është. Vendim për burgim, Shaban Krasniqi. Për veprën penale të prerjes së druve të paligjshme në mal. Grue, nuk ka ditë që nuk më shtrëngon zemra. Krejt jeta më ka kalu në punë, luftë dhe sakrificë. Fmijt e vegjël, ti gjithmonë tu bo hajgare, e tash veç heshtja na ka kaplu. Hajde shkrepza, krem banone. Hajde shkrepza, krem banone. Hajde shkrepza, krem banone.